Në një përvjetor të Kadriot, kur kolegët edhe këto prezent folën fjalët më të mira për Kadriot, pritshin që të flasë edhe unë. Ne e kanë zakon atje në teatr i ven rresht, atje në palko. Edhe rrinë e mendojnë kush e dalë i venin boshma në një ditë. Edhe më shikojnë si dhe në sytë nga unë edhe më thonë që të flasë, edhe më ndolla, thash që Kadri Roshin unë kohën e rinjës time, thash ishte i marri të shmenon mas mejet, më donte, o, me marrë mua, s'ka, e ku di unë se qka, dhe shofë unë që sala po që ditet, dhe si edhe në kokën nga e shoqja e Kadriut, dhe thot që kjo është e marrë që ka dalë këtë në skena, dhe thot që Kadri Roshi ishte dashuru më stika kurtit. Kadriut nuk e kuptoj me njëherë, e unë thash, mas i fola mire, që a ishë mund das, mund bajt, këtë se që thash, po jo marrë njerëz, i thash unë në film, se njëtë kam dashë edhe e du prapë, edhe pse sash, Kadriut është një figurë shumë.